publikohet Harta Life, moti bën kthesën e madhe. Kjo javë parashikohet të ketë rreshje të dendura shiu dhe dëbore. Mbrëmja të dielës solli rreshje shiu kryesisht në zonat malore të vendit, ndërkohë që sipas sinoptikanëve, java ka nisur me rreshje të dendura shiu që do të përfshijë të gjithë territorin. Parashikohet që ditën e martë të shtohen sasitë e rreshjeve, ndërsa në zonat malore do të rikthehen rreshjet e dendura të dëborës. Rreshjet e shiu do të sjellin edhe ulje të ndjeshme të temperaturave me disa gradë. Hera do të fryjë lehtë në tokë dhe mesatare në det me shpejtësi mbi 40 km nga drejtimi jugperëndimor, duke krijuar dallgëzimin 3 ball.